Përshëndetje shkuas të nderuar me emisionin e drejt për drejt argument këtu në TVM2 dhe TVM2 Sat. Bashkia fetare islame në Maqedoninë e Veriut synon të jetë një institucion që do të frymoj islamikisht me një frym të re ku primare do të jetë moralja, njerëzorja, shpirtërorja, konsultimi, debati, dialogu dhe mendimi i lirë. BFI do të moton të jetë një organizëm i dijes, konkurencës e hapur për të gjithë, e në veçanti për të gjithë besimtarët pa marë parasysh përkatësin kombëtare me qëllim të realizimit të synimeve të veta për të qenë faktor stabiliteti, paqe, solidariteti dhe kreativiteti në shoqërinë tonë. Islami është pjesë e zhvillimit për çdo kohë dhe në çdo vend. Predikuesit e islamit duhet të jenë ambasador të kësaj feje në Ballkan, Evropë e më gjërë. Janë këto disa nga premtimet dhe idet të cilat i ka promovuar Reis Ulolemaj o i ri i bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, Shaqir Efendi Fetau, të cilin sonte e kemi tëftuar në argument. Zoti Kryetar, mirë se erdhët në argument. Mirë se u gjetëm. Zoti Kryetar, do të filloj me një citat bisedën tonë të sontme. Nuk humbet kur dikush që konsultohet me të tjerët. E kur Zoti do të shkatroj një njeri të padrejt, së pari ja shkatron mendjen. Ky është një parim të cilin e ka transmituar i dërguar ynë Muhamedi alayhi selam. Parim ky i cili keni thënë se do të jetë udhërrëfyes në punën tuaj. Bismillahirrahmanirrahim. Në emër të Allahut, mëshiruesit, mëshirëbërësit, me lejoni së pari përshëndes të gjithë teleshikuesit, si dhe besimtarët me përshëndetjen e bukur islame, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu, paqja, mëshira dhe begatitet madhit Zot qofshin mbi të gjithë ju. Njëherit shprehi falënderimet e juaja që ma dhat rastin që sonte të drejtohemi opinionit, duke dhënë mendimet tona rreth bashkisë islame, rrjedhave të saja në kohën në të cilën ne jetojmë. Është më së vërtetë se institucioni konsultim në islam është një shtyllë primare që donë të thotë se islami respekton diversitetin e mendimeve, sepse liria e të menduarit në islam është një vlerë hyjnore të cilën i madhi Zot e ka bërë si parim për një shoqëri të shëndosh, për një rrugtim që dërgon drejtë Zotit, për të qenë në shërbim të njeriut dhe shoqërisë. Dhe mu për këtë në platformën time, si moto të organizimit të bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut, kam vendosur ajetin e Allahut fuqiplot, pra fjalët e Kur'anit famlar, ku i madhi Zot thot, wa amruhum shura bejnahum. Çështja e juaj, pra parimi i juaj është që ju të konsultohuni në mesveti në çështjet e juaja që i paraqet jeta. Dhe unë në rrugtimin tim në bashkinë fetare islam, si dhe në jetën time në përgjithësi, kam bindje se e kam vërtetuar në praktik këtë parim madhështor dhe hyjnor të Kur'anit famlar, se konsultimi vërtet është ai parim që dërgon drejt sukseseve, drejt asaj që është më e mira, kultivon vlera dhe në këtë mënyrë mundëson që çdo një institucion të lëviz drejt zhvillimeve të mira në shoqëri. Zoti Kryetar, më njëherë pas zgjedhjes së juaj për kryetar të BFI-s në deklaratën e parë, ju u zotuat dhe premtuat se një prej prioriteteve mbi prioritetet në punën tuaj do të jetë edhe uniteti midis besimtarëve. Pyetja ime do të jetë edhe shumë më konkrete. Ka munguar ky unitet deri tani në bashkinë fetare islame? Është e vërtetë se
Uniteti është shtylla e cila mban gjallë çdo shoqëri, po edhe bashkinë fetare islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Bashkinë të cilën do të mundohemi ta udhëheqim në frymën e parimeve islame, është një organizatë jashtëzakonisht e rëndësishme, por është edhe organizatë e madhe. Është organizatë që përfshin një numër të madh, do të thënë, të besimtarve të fesë islame. Është një bashkësi që ka institucionet e saja dhe është një bashkësi që vërtet mëton që të ngrit vetdijen e besimtarve për të qenë të dobishëm për familjet e tyre dhe shoqërinë e tyre. Bindja islame është se nuk mund të ketë shoqëri të shëndosh pa një unitet të shëndosh. Kur themi unitet, nuk do të thotë unitet i cili do të kufizoj mendimet e njerëzve, mendimet e shëndosha. Unitet do të thotë që mos të mundësojmë, mos të japim hapësirë ideve të cilat janë destruktive, të cilat dërgojnë institucionit rreth ramjes së tij, dobësimit të institucionit në përgjithësi. Edhe ajetet e Kur'anit famlar në shumë vende urdhërojnë besimtarët që të jenë unik në shoqëritë e tyre. Për këtë shkak i madhi Zot thot në Kur'anin famlar, Bismillahirrahmanirrahim, wa'tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu. Kapuni ju të gjithë, thot rreth fjalës së Zotit, dhe asesi mos përçahuni në mes veti. Edhe Muhamedi alayhi salatu wassalam kur bëni migrimin e tij prej Mekë në Medinë, së pari hapi i parë në Medinë ishte ndërtimi i faltorës, xhamis, që ishte shumë dimensionale, do të thënë ishte edhe shkollë, ishte edhe parlament, ishte edhe vend tubimi, ishte vend konsultimi e kështu me radhë, që tregojnë në histori se institucionet janë të domosdoshme. Hapi i dytë ishte pajtimi i fiseve të asaj kohe në Medinë, të cilët ishin të hasmuar në mes veti. Me pajtimin e këtyre dy fiseve të hasmuara, pejgamberi alayhi salam dha porosinë e tij se çdo shoqëri e shëndosh kërkon që njerëzit të jenë unik, të jenë afër njëri tjetrit, të veprojnë në një rrugtim të përbashkët që të qonë drejt zhvillimit dhe drejt përparimit. Mu për këtë, ne do të vazhdojmë. Bashkia fetare islame është e vërtetë se gjithmonë do të jetë e rrezikuar nga stuhi të ndryshme, varësisht kohës dhe rrethanave. Kuptohet edhe dobësit që janë në shoqëri mund të ndikojnë në unitetin e bashkisë fetare, po reflektojnë, do me thanë, në bashkinë fetare islame. Mu për këtë, kur e kemi të sekur atë se bashkia fetare islame do të luftoj dhe do të angazhohet për një unitet të saj, me qëllim që të veprojë më lirshëm, të veprojë më fuqishëm dhe të jetë vërtet një udhëheqës i sigurt i të gjithë besimtarve në vend dhe më gjërë. Zoti Kryetar, gjithashtu keni konstatuar se BFI-s i nevojitën zhvillime të reja për konsolidim që të ketë një funksionim sa më të mirë dhe më shpresëdhënës për besimtarët. Si do të arrihet kjo? Po unë mendoj se çdo kohë ka kërkesat e veta. Çdo kohë ka sfidat e saja. Çdo një bashkësi, pra edhe bashkia fetare islame, vërtet për të lëvizur në kohë dhe vend, vërtet duhet të profesionalizohet fuqishëm, që të njihet me situatat të cilat e presin, me rjedhat e reja të kohës, me zhvillimet në vend dhe më gjërë, me qëllim që vërtet të hecë drejt asaj që është e mirë, konstruktive dhe pozitive. Për këtë shkak, ne u kemi udhëheqjes re të bashkisë fetare islame, i kemi tituluar zhvillimet e reja në bashkinë fetare islame, që donë të thotë se ne do të vazhdojmë një frym të re në bashkinë fetare islame, duke ndjekur zhvillimet e reja, duke
u munduar që të bëjmë prezentim të shëndosh të islamit, sepse ne, si pjestar të islamit, jemi autokton këtu në Balkan dhe Europë, kuptohet se Europa është një vend i shkencës, i dijes, i zhvillimit ekonomik, i zhvillimit politik e kështu me radhë, dhe nuk është lehtë të prezentohet islami në këtë kohë. Për këtë shkak në Europë, ku ne jetojmë, duhet vërtet një profesionalizim i thellë në parimet e fesë islame, duke i uqasur atyre nga të gjitha aspektet, me qëllim që të prezentojmë islamin në rrjedhat bashkohore, në mënyrë burimore, dhe me këtë qëllim që ne të japim kontributin tonë, të jemi një subjekt kreativ, i cili do të jetë në shërbim të zhvillimit të asaj që është e mirë dhe që është përparimtare në botën moderne. Viteve të fundit të bashkësia fetare islame në Republikën e Macedonisë së Veriut kishte lëkundje në dy shtylla kryesore, të them kushtimisht, në pjesën organizative dhe në pjesën financiare që jo radhëherë reflektoi edhe në punën e gjithëmbashme të BFI-së. Është vërtet se bashkësia fetare islame, me gjithë kontinuitetit të saj, pësoj ramje, këtë duhet të themi, në sferën edhe financiare, edhe në sferën administrative, kështu që filloj të përjetoj krizë ekonomike. Ekonomia është shtylla edhe e zhvillimit të vlerave fetare islame. Kjo bëri që ajo të pësoj lëkundjet e saja, të bije në rrezik të stuhive të kohës, dhe në këtë mënyrë të vi deri te ajo që të rrezikohet organizimi i jetës fetare. Po ashtu edhe çështja administrative, unë e kuptoj si një shtyllë shumë të rëndësishme të organizimit të një institucioni, si që është bashkësia fetare islame. Atë krizë të administratës e pam kur dokumentacioni i bashkësisë fetare islame gjindej kudo në çdo vend dhe komentoheshin në mënyra të ndryshme, që bëri dëmtimin e fuqishëm të bashkisë fetare islame. Kështu që këta dy shtylla ishin dy shkaqet kryesore që vërtet erdhi deri te zhvillimet e reja në bashkinë fetare islame. Dhe ne gjatë kohës si ushtrues detyre, vërtet kemi punuar shumë që sistemi financiar të stabilizohet, nga dalë të marim veten me qëllim që të mos rrezikohet jeta fetare islame, po ashtu bëm edhe organizimin administrativ në veçanti sektorit për administrat, që vendosëm një precizitet, vendosëm një kujdes më të lartë, një vetëdije të lartë për organizimin e këtij sektori dhe kam bindje se ja kemi arritur qëllimin dhe tani vazhdojmë në mënyrë stabile çështjen e sektorit financiar dhe ati administrativ. Kuptohet në sektor, dy sektor, për mendimin tim, funksionojnë ashtu si duhet. Unë mendoj se sektorët tjerë që janë të shumtë brenda bashkisë islame do të kenë hapësirë edhe më të madhe për të zhvilluar si sektor, për të zhvilluar mendimi islam në vendin ku jetojmë, e kjo nënkupton edhe për zhvillimin dhe ecjen përpara të institucionit kompetent për prezentimin e islamit, siç është bashkia fetare islame në Republikën e Macedonisë së Veriut. Zoti Feta, u tha se gjatë kohës ushtrimit të detyrës së kryetarit të BFI-së në një afat prej 5 muaj, jo 6 të plota, keni arritë të bëni një stabilizim sado pak financiar. Kur mund të pritet, si pas parashikimeve tuaja, të them një rehati financiare e institucionit BFI, që ajo të frymon lirshëm dhe ashtu si që ajo parashe? Po unë mendoj se ne me njëherë ndërmorëm masat tona prej fillimit të udhëheqjes re, duke stabilizuar organet e bashkisë fetare islame, prej riasetit, pastaj muftinive të bashkisë fetare islame, duke ngritur kujdesin ton rreth financave në bashkinë fetare islame,
duke e kuptuar se pa një sistem financiar stabil, vërtet nuk do të kemi mundësi të zhvillojmë dhe të shpjegojmë vlerat islame. Përveç asaj që ne patëm një konsultim të thellë mbrenda Bashkisë Fetare Islame me organet bazë, që janë muftini, që i kemi 13, ishte ajo që na pengon të shumë, që pengon çdo sferë të jetës në shoqëri, smundja e quajtur COVID-19, e cila edhe tek ne u ndi, dhe me thanë edhe tek ne ndikoj shumë, themi, negativisht, ne me njëherë morëm hapa tjerë që të fillojmë të bashkëpunojmë me organizatat të ndryshme, zyrtare, shtetërore, si me Turqinë, po ashtu edhe me botën islame. Ardhja e jonë në krye të Bashkisë Fetare Islame, kam bindje se shtoi interesimin e vendeve të jashtme, kështu që ne patëm disa thirrje në Emiratet e Bashkuara, në Kuwait, në Maroko, Arabinë Saudite, Turqie, kështu me radhë. Kështu që ne arritëm ta realizojmë një vizit që ndodhi në Emiratet e Bashkuara, respektivisht në Dubai, ku atje prezentuam programin ton financiar dhe kam bindje se do të ketë rezultate të mira rreth kësaj çështje. Pra, stabilizimi i çështjes financiare në Bashkinë Fetare Islame do ta kemi strategjin ton të mbajshme nga burimet që vinë nga vetë besimtarët tanë, si dhe nga donacionet e jashtme, dhe kam bindje se do të i arrim qëllimit në këtë çështje. Janë treguar hapa të cilët japin shpresë dhe nga dalë do të hapin rrugët drejt një stabilizimi të shëndosh financiar të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë së Veriut. Zoti Fetau, kandidaturën për kryetar të Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë keni deklaruar se e keni përjetuar si një përgjithësi të madhe. Kërkoni një bashkëpunim të sinqert. Këtu para se gjithasht do të që kësha pyetur, sa ekziston sinqeriteti dhe një bashkëpunim i mirëfillt me 13 myftinit në kuadrët të BFI-së? Po vetë zhvillimet e reja në Bashkisë Fetare Islame të Republikës së Maqedonisë së Veriut u organizuan nga të gjithë muftinit, të cilët me automatizëm shumica e tyre janë edhe antarë të riasetit të Bashkisë Fetare Islame, si dhe antarë tjirë jashtë muftinive që janë në kryesin, dhe me thënë në riasetin e Bashkisë Fetare Islame. Unë mendoj dhe jemi shumë të bindur në këte se kjo është bë me një sinqeritet jashtëzakonisht madh. Qëllimi jon ishte një udhëheqje e pastër, një udhëheqje e shëndosh. Pse është ky qëllim? Sepse vërtet marr parasysh se Bashkia Fetare Islame burimet i ka nga vetë besimtarët, andaj ne jemi në maksimum të përkushtuar që vërtet autoriteti i Bashkisë Fetare Islame të jetë në nivelin e lartë para besimtarve, andaj jemi shumë të sinqert në këtë çështje, do të mundohemi të kemi një Bashkësi Fetare Islame e cila do të jetë pasqyrë e vërtet e parimeve të fesë islame, dhe në këtë mënyrë kam bindje se sinqeriteti, mendja shëndoshë, angazhimi maksimal i të gjitha subjekteve të Bashkisë Fetare Islame do të arrijnë qëllimin e saj që të jetë më afër besimtarit, të jetë më praktike të parimeve të islamit, të jetë më thellë në zemrat e besimtarve dhe në këtë mënyrë të kthejmë besimtarët drejt një interesimi më të madh ndaj institucionit të tyre siç është Bashkia Fetare Islame. Si i keni raportet me kundër kandidatin tuaj për postën numër 1 të BFI-së me myftin e Tetovës? Unë mendoj se muftiun e Tetovës e kemi një ndër shtyllat e Bashkisë Fetare Islame, edhe zhvillimet e reja u ndërtuan bashkë me te, si mufti një muftinie jashtëzakonisht mirë të organizuar dhe ndër muftinit më të mëdha të Bashkisë Fetare Islame. Kemi qenë shumë të afër dhe jemi edhe më tutje
bile dikur kemi qenë profesor në Zanës, shtu që angazhimet tona viteve të fundit kanë qenë të përbashkëta, jemi ndihmuar njëri me tjetrin, dhe unë kam bindje se ne do të vazhdojmë edhe më fuqishëm tani e tutje të bashkëpunojmë për mirëqenjen e bashkisë fetare islame dhe organeve të saja. Ne para zgjedhjeve kemi qenë bashkë, kemi vizituar do familje që kishim nevojë të vizitojmë bashkarisht, do me thanë kemi udhëheqë një, jo të themi kampanjë, por kemi udhëheqë një rrugëtim të zgjedhjeve në mënyrë shumë të qetë, në mënyrë shumë vlazërore, shumë miqësore, kështu që e patë edhe ju, se zgjedhjet ndodhen shumë të qeta, sa që na janë paraqitur edhe faktorë të jashtëm dhe të mbrendshëm, duke na pyetur se si arritet që kaq bukur dhe kaq qetë të realizoni zgjedhje, sepse në bashkinë fetare islame kuptohet e gjithmonë kemi patur probleme, kur ka qenë çështja e zgjedhjeve të kryetarit të bashkisë islame ose organeve tjera. Do me thënë, nuk ka kur farë dileme, ne do të jemi unik, vazhdojmë të jemi afër njëri tjetrit me qëllim që të prezentojmë edhe bashkinë fetare islame si duhet, edhe vlerat e islamit si duhet, dhe në këtë mënyrë të jemi në shërbim të popullatës sonë që i takon në këtij besimi. Bashkia fetare islame në Maqedoni është një institucion i madh, me 1 milion besimtar, rreth 700 objekte fetare, 5 medrese dhe një fakultet të shkencave islame. Zoti Fetau, a është lehtë të menaxhohet një institucion kaq i madh? Shifni, unë ta them të drejtën, bashkinë fetare islame nuk e kemi gjetur rënoj. Unë kam qenë edhe një ndër, themi, shtyllat e organizimit jetës fetare, si muftini e bashkisë fetare islame të Gostivarit, ku kemi arritur rezultate jashtëzakonisht mira, kemi kontribuar në rrjedhat e bashkisë fetare islame. Dua të them se bashkinë fetare e kemi gjetur me institucione fetaro-arsimore, duke filluar nga fakulteti i shkencave islame, 5 medreseve, mbi 700 e sa xhami, mbi 1200 nën punës fetare. Kuptohet, është një punë që donë përkushtim të plot, donë një punë mirë të organizuar, me vetëdije të lartë, me një lidhshmëri të fuqishme tek Zoti. Nëse arrim të kemi këto parime dhe këto cilësi, unë mendoj se organizimi i përgjithshëm jo që vështërsohet, por lehtësohet dhe rrugëtimi është i qetë, i pastër dhe ashtu si që duhet, do me thënë, si që e programon. Do me thënë se nëse arrim që të stabilizojmë dhe më fuqishëm çështjen financiare dhe administrative, unë kam bindje se çështja organizimit të institucioneve mbrenda bashkisë fetare islame do të jenë në nivelin e duhur. Do t'i feton këtu sërish që përmendat çështjen financiare. Disaher në pronotimet e dyuaja publike, në opinion, keni thënë se do të bëhet një gërshetim i financimit të mbrendshëm dhe të jashtëm. Më konkretisht, në çka bazohet kjo ide? Po unë mendoj se bashkia fetare islame viteve të fundit është dukur si e kufizuar vetëm me angazhimet e saja mbrenda teritorit të Republikës së Maqedonisë së Veriut. Ne dim të gjithë, edhe ju e dini se popullata jonë me të madhe largohet nga vendi, pra migrimi është në nivelin e lartë, besimtarët largohen në vendet e Europës, do me thanë edhe kontributet në mënyrë të madhe zvoglohen. Kështu që bashkia fetare islame tashmë e ka vështirë që të mirëmbahet me institucionet e saja vetëm nga burimet e besimtarëve këtu në vend. Qëllimi jon është që ne të dalim edhe jashtë, duke filluar nga diaspora, ku jemi mirë të organizuar, ku besimtarët tanë kanë qendrat e tyre fetaro-islame, ku organizohen atje, organizojnë jetën fetare-islame, por në të njëjtën kohë, ata me vetëdije të lartë kontribuojnë edhe për jetën fetare islame në këtu në vend, duke filluar nga ndërtimi i xhamive, merremetimi i tyre, mirëmbajtja e
xhamive, objekteve fetare, mirëmbajtja e nënpunësve fetar, sepse gjithçka bëhet nga vetë besimtarët. Do me thënë, ne do të edhe më fuqishëm do jemi në bashkëpunim, themi me të gjitha qendrat duke filluar nga Zvicra, Gjermania, Austria, Italia, vendet skandinave, Amerikë, e kështu me radhë, me qëllim që vërtet të ky bashkëpunim të jetë për mirëqenjen e bjetës fetare islame, në shërbim të besimtarve dhe në shërbim të organizimit të bashkisë fetare islame. Por, ajo që e thash edhe më parë, ne do të bëjmë përpjekje që të kemi një bashkëpunim të mirëfillt edhe me vendet e ndryshme, me shtetet e ndryshme të botës edhe islame, po edhe botës europiane e kështu me radhë, sepse është një kohë e donacioneve, do të thonë nuk është turp ta themate se ne do të mundohemi që do të bërtojmë edhe te burime tjera jashtë vendit dhe në këtë mënyrë mendoj se do të arrim që bashkësin fetare islame ta stabilizojmë në aspektin financiar dhe më gjërë. Zoti Fetal, Vakufi është një pasuri e pacenueshme e bashkisë fetare islame. Si menaxhohet dhe a ka vend për përmirësimin e menaxhimit të Vakufit në vendin tonë? Unë mendoj se Vakufi është mund të jetë një ndër burimet shumë të mëdha të mirëmbajtjes së bashkisë fetare islame me institucionet e saj. Padyshim se organizimi i Vakufit kërkon një qasje të re. Për këtë, unë kam premtuar në programën zgjedhore që me qëllim që Vakufi të jetë mirë organizuar dhe të futet në grumbullimin e profiteve nga Vakufi, do të formojmë një drejtori të veçantë që do të quhet drejtoria e Vakufit, ku do të ketë ekip të veçantë të teologëve, ekonomistëve, juristëve e kështu me radhë. Dhe qasja në mënyrë serioze të Vakufit edhe e mbron Vakufin nga keqpërdorimi ose nga shkatrimi, por në të njëjtën kohë fillon që Vakufi të jetë një ndër burimet kryesore financiare të bashkisë fetare islame në Republikën e Maqedonisë Veriut. Ne kemi një shumë të madhe të Vakufit, mund them lirisht, afër 15 milion metre katror, prona, pyje, male, vareza, vende xhamis dhe shumë prona tjera, që nëse arrim t'i menaxhojmë si duhet, në veçanti lokalet afariste që kanë muftinit e bashkisë fetare islame, kam bindje se me çështjen e Vakufit do të arrijmë që në mënyrë të dukshme të mirëmbajmë edhe bashkinë fetare islame, edhe projekte që i parashohin të realizohen në suaza të bashkisë fetare islame. Në më thënë, Vakufi janë shumë i madhë në teritorin e Maqedonisë dhe ne mburemi me këtë. Viteve të fundit kemi kthyer një shumë të madhe të Vakufit, por kërkon një qasje serioze të menaxhimit të Vakufit. Jo, nuk do të thotë se deri më tani nuk është menaxhuar, është menaxhuar, por ne duhet për një menaxhim për ta ngritur nivelin e menaxhimit që ai të jetë edhe më transparent, të jetë edhe më produktiv, e këtë duhet ta bëjmë ne me strukturat tona që do t'i zgjidhim. Zoti kryetar, ka pas keqpërdorime nga mjetet financiare të Vakufeve dhe si do ta bëni që të ketë një kontroll më të sigurt dhe më të saktë? Po, unë t'ju tregoj të drejtën, nuk kam ndonjë fakt se është keqpërdorur. Megjithatë, kuluaret e ndryshme bisedojnë për çështje të këtilla. Marë parasysh se unë deri më tani analizat që i kemi patur nuk kemi arritur të vim deri te faktet për thënjet që janë në përkuluaret të ndryshme, por kësaj me siguri se për këtë do të meren ekspertët, do të analizojnë situatën financiare në të kaluarën, nëse do të detyrohet që të veprojnë edhe organet e shtetit, respektivisht
policia financiare apo diçka tjetër, unë mendoj se atëherë ligji ka këta kompetenca, më thënë ne nuk jemi organ hetues, ne vetëm menaxhojmë situatën e bashkisë fetare islame, do me thënë se ekzistojnë ligjet e këti shteti dhe shumë sende tjera. Por është e vërtet se bashkia fetare islame psoj krizën ekonomike dhe kjo, nga kjo krizë ne do të mundohemi që të dalim, e jona është që vërtet çdo një denar që do të futet në bashkinë fetare islame, do të kemi një kujdes të veçantë, sepse çdo pasuri që është e bashkisë islame, ajo është e shetë, është hinore, është e zotit. Zoti kryetar, një çështje shumë e ndjeshme është edhe procesi denacionalizimit, kthimi i pronave. Sa jeni i kënaqur me këtë proces në Maqedoninë e Veriut dhe a ka ende prona të cilat duhet t'i kthehen bashkisë fetare islame? Nëse flas për muftininë e bashkisë fetare islame të Gostivarit, u mendoj se me një organizim të mirëfillt ne arritëm deri në vitin 2010 që ta kthejmë mbi 90% të pronës nacionalizuar nga ish sistemi. Tani kemi në program kthimin edhe shumë pronave tjera, të cilat i kemi hetuar kove të fundit, edhe në nivel të Republikës së Maqedonisë, dhe me thënë të bashkisë fetare islame, kam bindje se janë këthyrë, është këthyrë një pronë e konsiderueshme, por a jemi të kënaqur, derisa nuk na kthehen të gjitha pronat që i kemi pa kthyrë, kuptohet jo që nuk do të jemi të kënaqur, por na obligohet që maksimalisht të bëjmë angazhimin tonë në bashkëpunim me të gjithë faktorët relevant politik dhe shtetëror, që prona e cila është edhe më tutje në mbikëqyrje të shtetit, t'i kthehet bashkisë fetare islame. A ka bajgji prona? Ka edhe shumë prona që janë në proces të denacionalizimit. Edhe vetë në takimin e premierit, do me thanë, zotri Zoran Zajevit dhe me zavendës kryeministrin e pasut një Artan Grubit, u konstatua se vërtet procesi i denacionalizimit, jo që nuk ka përfunduar, por shumë tepër edhe është vonuar, andaj ne do të kërkojmë edhe nga kjo qeveri që sa më shpejt të na kthehet prona që duhet të kthehet, të azhurohet në procesin e denacionalizimit, të jepet një herë për gjithmonë fund çështjes së denacionalizimit, kur merret parasysh se të gjitha vendet që ishin në tranzicion arritën ta kryen këtë proces, ndërsa Republika e Maqedonisë së Veriut edhe më tutje këtë proces e ka lënë pa përfunduar. Ne jemi mbesim me shpresë se kjo çështje nga dalë duhet të përfundojë, të kthehet prona e cila ka mbetur pa kthyer, është një pronë jo e vogël, do të thënë është një pronë bajagi e madhe me një vlerë shumë të madhe dhe ne do të jemi konsekuent dhe në kontinuitet do ta kërkojmë të drejtën e kthimit të pronave të cilat ende nuk janë denacionalizuar. Jeni optimist se do të gjeni gjutë të përbashkët me qeverinë aktuale, sa i përket kthimit të pronave? Ne në takimet tona, me njëherë me ardhjen time në krye të bashkisë fetare islame, ne mbajtëm takime me njerëzit kyç të shtetit, duke filluar nga zavendës kryeministri i pasur, një Artan Grubi, premieri zotri Zoran Zajev, kryetarin e parlamentin, zotri Talat Gjaferin, dhe konsultimet tona ishin, kam bindje se ishin shumë të sinqerta, ishin kështu serioze, u vendosën, biseduan për shumë çështje rreth organizimit të jetës fetare dhe statusit të bashkisë fetare islame. Në veçanti, i dham rëndësi denacionalizimit të pronave, kuptohet edhe premieri, edhe zavendës kryeministri, edhe kryetari i parlamentit, premtuan se kësaj çështje do t'i ceken edhe më seriozisht, duke agjituar apo duke ngritur vetëdijen edhe te organet kompetente që kanë të bëjnë me denacionalizimin e pronës së bashkive fetare, jo vetëm bashkisë islame, por gjitha bashkisë fetare, dhe ne mbesim me shpresë se kjo çështje vërtet duhet të realizohet deri në fund. Do me thanë, premtimet janë
ne edhe më tutje do të vazhdojmë konsultimet tona, do të vazhdojmë kërkesat tona. Administrata e Bashkisë Fetare Islame është angazhuar me faktorët që e realizojnë procesin e denacionalizimit dhe kam bindje se do të na kthehet ajo pronë të cilën e cila është pjesë e besimtarëve të Bashkisë Fetare Islame që e kanë lënë dikur njerëzit që ajo të jetë në shërbim të kultivimit dhe zhvillimit të vlerave fetare islame. Sekretari, i kthemi unitetit të muslimanëve në këtë nënqiell. Si do të arrihet besimi i plot i besimtarëve në Bashkinë Fetare Islame? Unë mendoj se mund të arrihet një besimi plot i besimtarëve tek Bashkia Fetare Islame, duke e bërë Bashkinë Fetare një shtyll të shpjegimit të asaj që quhet e Zotit, hynore. Nëse do të arrijmë që tek ajo të mbisundojë moralja, njerëzorja, ajo që ndikon tek edukimi i popullatës së muslimanëve në përgjithësi, duke zhvilluar solidaritetin, humanitetin në mes njerëzve në përgjithësi. Nëse arrijmë që këto parime, si që është ajo që thash moralja, njerëzorja, solidaritetin në mes njerëzve, kam bindje se Bashkia Fetare Islame edhe më fuqishëm do të shtri angazhimin e saj drejtën ngritjes besimit tek institucioni i tyre si që është Bashkia Fetare Islame. Ne këtë mund të bëjmë, si që kemi bërë edhe viteve ose decenjive të fundit, mund të bëjmë, sepse këte ne mundëson edhe liria e mendimit, shpjegimi burimor i islamit, pastaj koha në të cilën ne jetojmë është favore në shpjegimin dhe prezentimin burimor të islamit, angazhimet që do t'i bëjmë me besimtarët, organizimi i tribunave të ndryshme, seminareve, konferencave të vendit dhe ndërkombëtare, kam bindje se të gjitha këto do të jenë rrugët drejt kthimit të besimit edhe më të fuqishëm drejt Bashkisë Fetare Islame në Republikën e Maqedonisë. Ti fëtau, keni thënë se Islami është pjesë e pandashme e zhvillimit shoqëror në çdo kohë dhe çdo vend, dhe se predikuesit e fesë janë ambasador të Islamit aty ku jetojnë. A është lehtë të arrihet dhe me sukses të kryet ky mision? Unë kam bindjen se koha në të cilën ne jetojmë është një kohë shumë e voliqme për prezentimin e islamit. Sepse vendi që quhet Ballkan dhe Europë, veçanti ne si pjesë të kulturës europiane, është një vend apo një ambient shkencor, dhe me thënë është ka një ngritje të jashtëzakonshme në sferat të ndryshme, duke filluar nga ajo shkencore, politike, ekonomike, kulturore, artistike, e kështu me radhë. Mu kjo në bënë që të profesionalizohemi fuqishëm duke i uqasur Kur'anit nga të gjitha aspektet, sepse dihet atë kemi obligim të qasemi Kur'anit nga të gjitha aspektet, sepse Kur'ani përfshin ide nga të gjitha sferat. Për t'i arritur të gjitha këto ide, kemi obligim që t'i qasemi seriozisht, të thellohemi sa më fuqishëm në parimet e Kur'anit famlart, dhe për t'ju qasur Kur'anit ashtu si që duhet të kemi zhvillim të nivelit të lartë shkencor, kur dihet se fjala e parë e Kur'anit famlart është lexo, so studio në emrin e Zotit tënd që krijoi gjithçka. Do me thënë, për ta prezentuar Islamin ashtu si që duhet në kohë dhe vend, në veçanti në ambientin ku ne jetojmë, duhet një profesionalizim të thellë të besimit tonë, do me thënë të jemi të mbathur me dije të plot të kohës dhe vendit, dhe kam bindjen se kjo do të bëj atë që sa më lehtë ta prezentojmë islamin në botë, me qëllim që ai të kontribuoj në rrjedhat e përgjithshme, do me thënë të jetë subjekt kreativ në zhvillimet e kohës në të cilën ne jetojmë.
Këtë kemi obligim edhe nga shkaku se jeta është gjithmonë rrisi. Islami është gjithmonë ai që është i gatshëm të përgjigjet rrisive, kërkesave të kohës, sfidave të reja që i paraqet koha. Dhe ne kemi obligim që Islamin ta shpjegojmë për kohën atë cilën ne jetojmë, sepse Kurani famlar thotë popujt që kaluan para jush, ata do të kenë atë që kanë kontribuar në kohën atë cilën ata kanë jetuar. Ju do të keni atë që ju do të kontriboni në kohën atë cilën ju jetoni. Ju thot i madhi Zot në Kur'anin famlar, nuk do të pyeteni për punën dhe kontributin që kanë dhënë gjeneratat e juaja, gjeneratat e mëhershme. Ju do të pyeteni për kohën që ju keni jetuar, sa keni arritur ta zbërtheni Kur'anin dhe fjalët e Zotit në kohën në të cilën ne jetojmë. Për këtë ka nevojë një profesionalizim të nivelit të lartë të bartësve të Islamit, sepse të bartësh Islamin sot në këtë kohë, jo vetëm që është fat, por është edhe një nder. Ne që jetojmë në Ballkan, është e vërtetë sa që kam cekur se jemi vërtet ambasador të Islamit në vend dhe kohë, andaj kemi edhe përgjegjësi, aqë sa është nder, aqë është edhe përgjegjësi se si do ta prezantojmë Islamin. Në Kur'anin famlart ka dy parime. Besimtari nuk do të përgjigjet rreth udhëzimit, sepse udhëzimi që i themi hidajeti e Zotit, në varet nga i madhi Zot. Ati nuk kemi të drejt të përzihemi. Ndërsa, sa i përket prezentimit, Allahu fuqiplot i drejtohet Muhammedit a.s. Pra edhe çdo njeriu, çdo besimtari tjerë, kur i thot, wa ma alejke illa al-balagh, Muhammed, ti ke vetëm një përgjegjësi. Përgjegjësia e shpjegimit dhe prezentimit të vlerave të Islamit në kohën në të cilën ti jeton dhe vepron. Zoti kryetar, kur jemi te misioni i predikuesve të fes, kur jemi te misioni i ambasadorit të prezantimit dhe të mbrojtjes së fes islame, kohëve të fundit, sidomos me aktet e dhunës që u bën në Francë, disa në numër, dhe ajo e fundit në Vjenë të Austrisë. Duhet të jetë reagimi i me një hershëm i institucioneve fetare këtu tek ne? Ne e kemi shpjeguar gjithmonë, sepse është obligim edhe fetar. Islami është fe e paqës. Islami i erdhi i njerëzimit me qëllim që të ngrit vetdijen e njeriut, të bëja të lidhur me Zotin, të jetë në shërbim të njeriu, të vlerave njerëzore. Ekziston një parim në Islam se njeriu është vepra më e bukur që krijoi Zoti. Dhe se jeta e njeriu është e shenjtë, sepse jetën e jep i madhi Zot. Dhe më për atë ekziston thënia e Kur'anit famlart ku i madhi Zot thot: "Ai që mbyt një njeri sikur ka mbytur tërë njerëzimin." Ai që shpëton një njeri apo një jetë, ai sikur ka shpëtuar gjithë njerëzimin. Do me thënë, të atakosh jetën e njeriut, për të dëmtuar atë, për të shkatruar atë, do të thotë të atakosh vullnetin e Zotit dhe vepër më madhore që krijoi i madhi Zot. Mu për këtë, ne aktet e ndryshme që ndodhin në botë, në veçantitë që ndodhin në Francë dhe në Austri, me njëherë bashkia fetare islame, me komunikatat e saja, e dënoj ashpër këtë akt, një nga shkaku se çdo një akt terrorizmi, as pak s'ka të bëj me parimet e fes islame, as pak s'ka të bëj me atë burimore islame, dhe terrorizmin në islami e quan si veprën më të shëmtuar që mund të bëj njeriu në përgjithsi. Për atë shkak terrorizmi nuk ka as komp, as fe, as ngjyrë, as racë. Terrorizmi duhet të pranojmë është një ideologji botërore, e cila në kthetrat e saj mund të futë çdo njeri. Andaj do të ishte e dëmshme që atë ta gjejmë tek besimet, qoftë ai islami, krishterizmi apo judizmi, do të ishte ajo dopsi e madhe që t'ja përshkruem besimtarit të vërtet. Lirish mund të themi se
aktet e këtilla terroriste, Islami është i prerë dhe se dënon ashpër terrorizmin që ndodh në emër të besimit, në emër të parimeve fetare e kështu me radhë. Sidoqoftë, ekzistojnë edhe probleme tjera që deri diku i ndihmojnë zhvillimit të terrorizmit. Kam bindjen se terrorizmi është rezultati i ignorancës, rezultat i dobësive totale të individëve, rezultati i një edukimit të dobët familjar, rezultat i rramjes së njerëzve në anomalitë kohë, siç është droga, themi narkomania, prostitucioni, bigjozi dhe shumë smundje tjera, të cilat e dëmtojnë botën bashkohore. Është e vërtet këtë duhet ta themi, duhet të pranojmë, sepse kriza morale është evidente në tërë botën, po bile edhe në botën bashkohore, themi në botën perëndimore, sepse perëndimi është më së vërtet se ka bërë hapa të fuqishëm në zhvillimin ekonomik, material, teknologjik, sa që ka arritur të pushtoj edhe pjesë të qiellit e kështu me radhë, por në sferën e moralit dhe shpirtit, nga dalë pëson rramje të rënda. Dhe vetë teologët, apo jo teologët, por etikologët evropian, si që është Goethe-ja, pastaj Bertrand Russell-i, Schopenhauer-i, Bernard Shaw dhe shumë të tjerë, paralajmërojnë civilizimin perëndimor, por edhe botën, se zhvillimi i një anshëm, vetëm ai ekonomik, teknologjik dhe lënia anësh, atë që quhet shpirtërore, do të vi deri te ajo që të rrezikohet jo vetëm njeriu, por edhe gjinia njerëzore në përgjithësi. Për këtë shkak, Islami ka për qëllim të ndërtoj së pari njeri me të gjitha tiparet morale që duhet t'i ketë, duke i bazuar ato tipare në besimin tek Zoti. Në momentin kur formohet personalitetit në Islam, nuk mund të ketë familje të shëndosh pa personalitet të shëndosh, dhe nuk mund të ketë shoqëri të shëndosh pa familje të shëndosh. Fatkeqësisht, ne sot nuk kemi kujdes sa duhet në formimin e individit, nga dalë po nashkatrohet familja, nuk kemi më familje të shëndosh, dhe shkatrimi individit, si dhe shkatrimi i familjes, vjen deri te dobësimi dhe shkatrimi i shoqërisë, dhe pastaj dalin në shesh të gjitha dobësitë që mund të dëmtojnë gjininë njerëzore. Një ndër ato dobësi është edhe terrorizmi, radikalizmi, ekstremizmi dhe shumë dukuri tjera, të cilat vërtet rrezikojnë jo vetëm njeriu, por edhe qenien njerëzore në përgjithësi. Pra edhe një herë të definoj, Islami ashpër reagon kundër çdo tentimi terrorist dhe apelon tek të gjithë që çdo akt terrorist është anti-Zotit, anti-njeriu, anti-njerëzores, e në veç anti, do me thënë, është anti-parimeve të fesë islame në përgjithësi. Zoti Fetau, i këthemi aktualiteteve në funksionimin e bashkisë fetare islame në Republikën e Macedonisë. Keni paralemruar se për një funksionim sa më të lekt, më të sukseshëm dhe sa më afer besimtarit, BFI-s i nevojitën edhe konstituimi i institucionave të reja. Në mënyrë taksative do të përmend vetëm si sa është reale për të funksionuar në kuadër të BFI-s, ashtu si që ju keni paralajmëruar dhe keni paralajmëruar arkivi, qendra hulumtuese, biblioteka apo shtypshkronja e BFI-s. Kohën në të cilën ne jetojmë është një kohë moderne, është një kohë zhvillimeve të ndryshme, të sferave të ndryshme shkencore. E thash edhe më herët, ne për të ecë me kohën, për të prezentuar Islamin në kohën bashkohore, kuptohet se nevojiten janë të domosdoshme, jo nevojiten, janë të domosdoshme institucione të cilat do t'i qasen Islamit nga të gjitha aspektet. Unë kam përmendur aty në programën zgjedhore, kam përmendur arkivin e bashkisë fetare islame, sepse bashkia fetare islame historikisht është një bashki që ka një traditë 6 shekullore, do të thënë 600 vjeçare.
duke përfshirë edhe perandorinë osmane, kështu me radhë është kontinuitet i organizimit jetës fetare, siç ka qenë në shekujt e mëparshëm, është një pasuri e madhe bashkia islame, kështu që kam bindje se i mungon deri më tani një arkiv mirë i organizuar në mënyrë bashkohore me gjitha tiparet bashkohore, kështu që kemi parapar formimin apo krijimin e një arkivi ku do të bëhen të gjitha dokumentet që flasin për bashkinë fetare islame, historikun e saj, veprimtarinë e saj në të kaluarën, sepse pa njohjen mirë të së kaluarës nuk mund të njohin të tashmen dhe të ardhmen. Tashmë kemi filluar mini arkivin ta ndërtojmë, do me thanë ta renovojmë, jemi duke punuar në këtë institut dhe kam bindje se shumë shpet do të kemi një mini arkiv ku do të filloj punën drejt një arkivi më të madh që duhet të kenë gjeneratat e arshme. Për t'ju qasur Kur'anit famlart, nga të gjitha aspektet, kemi para parë që në të ardhmen të mendohet një institucion shkencor për hulumtime fetaro-islame, sepse tani më bashkia fetare-islame ka kuadrot e saja profesionale, kemi pra njërës të nivelit akademik të shkencave të ndryshme fetaro-islame dhe kam bindje se kuadrot i kemi në mungon vetëm instituti. Kuptohet, në fillim gjithmonë niset si një institut i vogël për hulumtime fetaro-islame dhe më pastaj vjen zhvillimi i saj dhe ngritja e këti institucioni në nivelin e duhur. Neve në mungon dhe unë do të pyës pse këne mos kemi bibliotekën e qytetit, sepse sot interesimi për islamin dhe për besimet në përgjësi është shumë më i madh se në të kaluarën, sepse ka një parim, sa më fuqishëm të zhvillohet dija, shkenca, aq më pjellore bëhet për zhvillimin e parimeve të fesë islame, sepse parimet e fesë islame, thamë, janë për çdo kohë dhe çdo vend, varësisht nga aftësia e njerëzve, bardhësive të islamit, për të zhitur në parimet e fesë islame. Unë du të them se pse mos kemi ne një bibliotek ku do të bëhet literatura burimore e jetës fetare islame, ku të rinjtë do të kishin qasje më të afërt, më drejt për së drejti me burimet e fesë islame. Pse të mos kemi një shtypshkronjë që e kam parapa në programën time, kurse mundet të kenë shoqatat e vogla, pse bashkia islame si një organizate madhe, mos të ketë shtypshkronjën e vetë, dhe shumë institucione tjera, të cilat besoj se e ardhmja, jo që do t'i ndërtoj, por do t'a ketë do mos do shmëri t'i ndërtoj dhe t'i ketë në mbrendësinë e saj, sepse thash edhe më parë, pa një qasje të nivelit të lartë të islamit, nuk do të mund të lëvizim dhe të hecim me kohën e cila është dhe e cila na pret në të ardhmen. Dhe kryetar, këni dhënë edhe një ide interesante për mundësin e formimit të një bankë islame në Maqedoninë e Veriut. Sa është kjo ide e realizushme? Shqipni, unë mendoj se ekonomia sot është primare në botën moderne. Gjithë popujt e civilizuar luftojnë për një ekonomi stabile dhe të fuqishme. Ekonomi kjo pa të cilën nuk mund të mendohet ardhmëria e një populli, një kombi, një shoqërie. Dhe unë kam bindje se edhe bashkësia fetare islame, si bashkësi tjera në Turqi, në vendet të ndryshme të botës islame, në botën europiane, ku kishat në përgjithësi kanë sistemet e tyre ekonomike, edhe bashkësia islame pse mos ta hudhje idenë e një banke të saj, e qoftë me karakter islam, e cilat banka sot veprojnë në perëndim, në botën e zhvilluar dhe veprojnë me një sukses të mirëfillte. Dikush mund të thotë se mos është ky premtim i tepruar. Unë nuk them se do të mund ta realizoj shpejt, por unë jam një njeri që gjithmoni hudhi idejt dhe shumë njerës habiten, thonë se si mund të këtë idej kurse është e parealizuoshme. Dhe mendoj se gjdo idej që hudhet
ajo veç që fillon ta bëj, ta bëj strofën e vet për të menduar asaj çështje. Më mjafton që ne ta hudhim si ide dhe njerëzit ekspert do të analizojnë, do të mendojnë për këtë çështje. Kuptohet, ne jemi teolog, ne nuk e dim çka do të thotë ekonomi, çka do të thotë bank islamike, çka do të thotë bank botërore e kështu me radhë, por fal Zotit që ne kemi arritur zhvillim edhe në sferat e ndryshme shkencore, kemi ekspertë lëmive të ndryshme, kam bindje se ata mund të japin mendimin se çka mund të ndodhë dhe çka mund të bëhet rreth kësaj ideje për ta zhvilluar ekonomin e jetës fetare islame. Sepse ne mendojmë, unë mendojmë, kjo bashkësi ka që madhe me gjitha institucionet, nuk mund dhe primtarin e saj ta bazoj vetëm në fitra dhe zekat. Kur dihet se Kurani famlar, fitra dhe zekatin e quan në dhenje të një nivelit të ullet që quet varfri. Bashkësit që mendojnë për një perspektiv më të fuqishme, për një perspektiv më pozitive, ata duhet po burimin nga fitra dhe zekat, pa jo që jetë një burim i vogël, por duhet të mendojmë për projekte të cilat do të themelojnë një ekonomi stabile të organizimit të jetës fetare islame, sepse me një ekonomi të fuqishme do të zhdukim ignorancën, do të kemi sa më pak radikalizëm, sa më pak ekstremizëm, sa më pak çështje të shëmtuara e kështu me radhë, sepse vetë Muhamedi alayhi salatu vesselam në një rast tha na'udhu billahi min al-kufri wal-faqr, kërkoj mbrojtjen nga i madhi Zot nga mosbesimi, nga ateizmi dhe nga varfëria. Shokët e tij ju drejtuan, o i dërguari i Zotit, e vërtet thot është sa i përket rujna Zot prej ateizmit, prej pabesimit, po pse edhe nga varfria, a e thot, ka del fakru e një kune kufran, pra arsia se varfria nga dal të dërgon drejt pabesimit, drejt problemeve, drejt prapambeturis, e kështu me rath, pra shkak, gjdo një popull, dimenzionin e zhvillimit të ti, duhet elementin kryesor, duhet ta ketë edhe nivelin solid, të ekonomisë, sepse pa një ekonomi të mirë, stabile, nuk ka edhe prezentim të shëndosh të fjales Zotit. Dhe nuk është e rastit që sot në botë po në ndodhin aktet të ndryshme, në emër të besimeve të ndryshme. Unë mendoj se të gjitha këto mund t'je rezultati ignorancës, rezultati skamjes, rezultati varfris, rezultati i themi i sendeve të cilat vërtet mund të dërgojnë njëri unë drejt asaj që është e keqe dhe negative. Zoti kryetar, po ashtu keni patur edhe një ide shumë interesante që ndoshton për herë të par u valda faqova me një tem të tjith, jeni mbështetës edhe i futjes të tatimit fetar në vendin tonë. Më konkretisht, a mund të ne elaboroni kësë, qka nënkupton kjo? Në vendet e Balkanit, veçanti në shtetin ku ne jetojmë, dhe ku jemi pjesë për bërse e këti shteti dhe kësaj shoqërie, është bashkësit fetare, në veçanti bashkësia fetare islame, nuk ka asë shfar donacionin nga shteti. Që do me thënë se ne vetë finansohemi nga finansat apo nga burimet që vinë nga populata dhe nga besimtarët. Ne kemi premtuar në programën tonë se do të bëjmë një hap drejt një projekti që ka të bëj me qeverinë e shtetit, të filloj shtetit të mendoj të jetë participues në bashkësitë fetare të shtetit si pas modelit evropian. Ne vetë themi se jemi drejtuar drejt rjedhave euroatlantike, rreth Europës, do të ishte palogjikshme të mëtojmë për të futur në botën moderne, botën bashkohore, botën europiane, e të mos mendojmë rreth rrugve se si duhet me u futur në atë rrugë, në atë vend. Kështu që ne nga dalë, bile ka qenë edhe ide më hershme, mos theme, por tash do të ta marim shumë më seriosisht, që shteti të filloj të mendoj për participimin në
bashkësit fetare, në veçanti bashkësin fetare islame, ne qeveris i kemi dërguar një projekt të tipit Gjerman, tatimi fetar, të themi ashtu, ku çdo një besimtari i cili deklaron i këti besimi, ati besimi, do t'i mundësohet që të lenë nga pasuria e ti një pjesë për jetën fetare në përgjithësi në shtetë. Du të them se projekti Gjerman është një projekt më modern, një projekt më lehtësues, sepse i jep liri njeriu të shprehet si besimtar ose themi i kësaj feje ose i asaj feje, dhe kam bindje sa do pak do të kthehet kujdesi i shtetit ndaj bashkive fetare, sepse vetë ne themi se bashkitë fetare, në veçanti bashkia fetare islame, është një institucion konstruktiv i shoqërisë që kontribuon për këtë shoqëri, kontribuon për këtë shtet, dhe do të ishte palogjikshme që shteti aspak mos të mendoj për gjendjen dhe situatën e bashkive fetare në vendin që organizon ai shtet apo ajo qeveri. Edhe kjo a është e realizueshme, nëse vërtet kemi vullnet, kemi sinqeritet, kemi bindje të plot në këtë projekt, kam bindje se është i realizueshëm. Në të kaluarën, vetë premieri zotri Zoran Zaev ka kërkuar modelin se si mund të realizohet kjo, dhe ne i kemi dhënë disa projekte, e njëndër ato projekte është themi projekti Gjerman. Mos habitemi, veç ka filluar kjo, për shembull në Kosovë, qeveria e Kosovës participon në medreset, në shkollat e mesme islame, të bashkisë fetare islame të Kosovës. Kështu ndodh edhe në Kroaci, për shembull, në Sloveni, në Austri, Bulgari, e kështu me radhë. Më thanë, ne disa vende, do me thanë, kemi ngellu mbrapa këtine proceseve. Do me thanë, ka modele të sukseshme ku mund të marim si shembul se si mund të realizohet kjo. Edhe kjo që mendoj unë, është një projekt jo i prapambetur, për është një projekt që ka të bëj me të ardhmen tonë në rjedhat europiane. Do t'i fetao, disa herë në opinion në mjetët e informimit jeni shprehur se me këmbugullësi jeni kunder nënçmimeve, kunder konflikteve, turbulencave, fyerjeve, sharjeve. Është fakt se në vendin tonë ekzistojnë edhe grupe, por edhe individ që nuk kanë qenë të kënaqur me punën dhe funksionimin e bashkisë fetare islame në vendin tonë. Si fetau, konkretisht më intereson se a jeni i gatshëm të bashkëbisedoni, të dialogoni edhe në ata individ apo grupe që mendojnë ndryshe nga ju. Ne kemi, jo që kemi paralajmëruar, por islami është i tillë që kërkon për çdo një çështje së pari të debatohet, të bisedohet, të përdoret fuqia e mendjes, fuqia e argumentit, fuqia e arsyetimit. Kurani famlar thot Bismillahirrahmanirrahim, udu'u ila sebili rabbike bil hikmeti wal mauidhati leti, udu'u ila sebili rabbike bil hikmeti wal mauidha. Gjithmon të thirni në rrugën e Zotit me këshillime dhe me sugjerime, me urtësi. Me thënë, së pari shkala e pare balafaqimit të besimtarit me tjetrin, është urtësia, këshilla, menshuria, durimi dhe përpjekja për të depërtuar mendimi i shëndosh të këtjetri. Ne si bashkësi fetare islame, kemi thënë se do t'jemi konsekuent, do t'jemi principiel në atë që të jemi ajo që bizotron moralja dhe njerëzorja. Dhe ne nuk do të kemi jo partneritet, nuk do të lejojmë që të bim në nivel që dikujt t'ja kthejmë të keqen me të keqe, fyrjen me fyrje.
mund të na fyen sa të don. Ne nuk do të marrim guximin të fyem. Ne vetëm do të këshillojmë, ne vetëm do të udhëzojmë dhe ne do të jemi prej atyre që do të mundohemi të ngrisim vetë dijen e çdo një individi. Ne jemi të hapur që në bashkinë fetare islame janë shtuar vizitat e ndryshme, të sferave të ndryshme dhe ne bisedojmë shumë me të gjithë njerëzit. Ne kemi për shembull edhe shpifje, edhe fyrje, që u mendoj se këta fyrje dhe shpifje janë të një nivelit të ullët, që nuk i takojnë një njëri ju që thot i besoj Zotit, e në veçanti një njëri ju që thot i takoj Islamit. Ne kemi mënyrat të tjera për të biseduar dhe për të debatuar. Duhet të kuptojmë një realitet që e pranon edhe Islami. Koha e demokracionit në shkohë e mendimit të lirë. Të ndalish mendimin e lirë nuk përkon as me parimet e fesë islame, por nuk përkon as me demokracionin që edhe pse i brisht nga dalë, jemi tu e shfrizuar dhe tu e duke ja parë të mirat e saj. Dhe me dhenë se, sa ma tepër, diverzitetin në mendime, dialogu, debati, vë gjadil humbileti e ahsen, thot i madhi Zotë, dhe gjithmonë dialogoni, me atë që është më e mirë, me argumentin më të shëndosh. Do të thënë, vetë fryma e Kur'anit është butësi, është bisedë, është dialog. Allahu fuqiplot në Kur'anin famlat, shif si i drejtohet të dërguarit ton Muhammedit alayhi salam, i thotë: "Law kunta faddan galidha al-qalbi lan faddu min hawlik." Muhammed, mos kishe qeni urt, mos kishe qeni but, mos kishe qeni shilshëm me njerëzit, nuk do t'i kishe të gjithë këta njerëz rreth vetes tënde, si shok mbështetës. Pastaj thot, fa'fu anhum, bëru gjithmonë falës ndaj njerëzve që gabojnë, wastaghfir lahum, po bile kërko falje tek Zoti për ata njerëz që gabojnë, washavirhum fil amr, pastaj gjithmonë si parim ta marrësh konsultimin me njerëzit, me mendimet e ndryshme. Dhe kur do t'i krysh të gjitha këto, fe idha azemte, fe te vekel ala Allah. Kur do t'i krysh të gjitha këto, me thonë do të ngritesh në nivelin më të lartë, do t'i mobilizosh të gjitha potenciale shpirtërore, fizike, intelektuale, kështu me radhë, atëherë fe te vekel ala Allah, atëherë është mbështetja tek i madhi Zot. Me thonë, hapi i parë është realizimi i procesit të shkaqeve, që qonë drejt mbështetje sa Allahut fuqiplot, e pastaj mbështetje tek i madhi Zot në përgjithësi. Do me thanë, bashkia fetare islame është e të gjithëve, është ajo që dëshiron të ndëgjoj çdo këndin, argumentin e se cilit, por kuptohet njërzit duhet t'i afrohen asaj, si një nën që vërtet ka kujdesin e nivelit lartë ndaj fëmijëve të saj. Si feta osasht e gatshme dhe e përgatitur BFI-ja të ballafaqohet apo të mbrohet nga rryma të ndryshme fetare që veprojnë këtu në këtë mençje? Unë mendoj se gjithë kjo që biseduam ne sonte ka të bëj në atë që e quajmë ne unitet në besim dhe unitet në veprim. Unitet në veprim do të thotë unitet i mënyrave të ndryshme që çojnë deri tek e mira, deri tek kultivimi i asaj që është pozitive në mesin e besimtarve dhe shoqërisë në përgjithësi. U mendoj të gjitha këto institucione që i parashohim ne, i parashohim që të kemi një besimtar të shëndosh në të ardhmen, që të mos u lëm shprastir rrimave të ndryshme, që mund të na vinë nga anë të ndryshme të botës, dhe e gjithë kjo që biseduam në rreth projekteve, rreth programeve, ka të bëjë mu për këtë çështje që vërtet fryma e edukimit të jetë nën ombrellën e Bashkisë Islame si i vetmi institucion kompetent për të shpjeguar parimin e Islamit dhe Kur'anit famlar. Do me thënë, nëse ne arrim që vërtet jemi në nivelin e duhur në sferën e organizimit të Bashkisë Fetare Islame, aq më pak do ketë hapësirë për rryma që mund të na vinë me ndikime të jashtë, me qëllime destruktive dhe negative. Unë mendoj se Bashkia Islame, lirish mund të them, miri që ka pas tentativat radikalizmave të ndryshme, ekstremizmave të ndryshme,
Pasia fetare islam edhe në të kaluarën, edhe tani, po edhe do të vazhdojmë, dhe me thanë me sukses ka arritur që jo vetëm të zbus radikalizmat e ndryshme, rrimat e ndryshme, por edhe të qoj një jetë stabile që sa më pak të kenë hapsir rrimat të cilat mund të jenë të rezikshme, jo vetëm për njeriun, jo vetëm për shoqërin, por edhe për vetë islamin dhe besimtarët musliman në përgjithësi. Ti fetohet edhe pse feja me politikën dhe me kushtetut është ndarë në vendin tonë, por në veçanti në periudat e shkarkimeve apo emërimeve të funksionarëve të lartë të BFI-s, nuk mund të anashkalohet edhe politika. Edhe këtë radhë patëm disa akuza se partit politike shqiptare kanë dorën e shtrirë në BFI. Sa është kjo e vërtet dhe sa jeni të mbështetshëm në këtë drejtim? Unë mendoj se politika si gjithmonë mundohet apo tenton që të ketë ndikim në çdo lëmiz dhe në çdo sferë, qoftë në aspektin pozitiv apo negativ. Kuptohet që politika gjithmonë do të tentoj që të jetë edhe mbrenda organizimeve të jetës fetare islame, bashkisë islame në përgjithësi, por është më së vërteti se bashkia fetare është e ndarë nga shteti, është autonome, dhe lirisht mund të them se bashkia fetare islame është bipartijake, do me thanë nuk është totalisht e veçuar nga jeta e përdiqme, sepse edhe ajo duhet të veproj, duhet të jetoj e kështu me radhë. Unë mendoj se në organizimin tonë bëjmë përpjekje që mos them hiq, po sa më pak të jetë ndikimi i partive politike, por kjo nuk do në thotë se ne nuk duhet të kemi bashkëpunim. Ne duhet maksimalisht të jemi në bashkëpunim me subjektet politike relevante në shoqërinë tonë, sepse jemi lidhur të ngushtë, sepse ata realizojnë ligjin, realizojnë shtetin, ne jemi për çdo ditë të lidhur me vendimet e shtetit, ku thamë edhe denacionalizimi edhe shumë sende tjera. Ne pa tjetër të kemi bashkëpunim, por do të mundohemi maksimalisht që bashkia islame të jetë bipartijake, ose të jetë të gjithve, sepse bloku musliman, do me thani partive politike muslimane, ata janë të gjithë pjestarë të islamit dhe si të tilë janë të gjithë antarë të bashkisë fetare islamit dhe ne pa tjetër e kemi të mundohemi që sa do pak apo sa do shumë të jemi një shiqim, kështu të kemi një shiqim të barabart ndaj të gjitha partive politike, fundi fundit duhet jemi si një ombrell apo duhet jemi si një prind që i ka parasysh të gjithë dhe ne ua dëshirojmë suksesin në jetën politike, në avancimin e çështjeve të shoqërisë në përgjithësi, të drejtave të kombeve që jetojnë në këtë shtet, por sidoqoftë, unë mendoj se zgjedhjet e fundit që ndodhen, besoni se ka qenë kështu një zgjedhje autonome, edhe zhvillimet e reja, besoni se unë nisën në mënyrë autonome, pa ndonjë ndikim të ndonjë partije politike, edhe zgjedhjet e fundit kanë qenë vërtet imun nga ndikimet politike, kështu që besoj se do të vazhdojmë bashkëpunim të ndërsjellë në gjitha subjektet politike, por kuptohet do të mundohemi të jemi autonom në organizimin e jetës fetare islame në përgjithësi. Zi kryetar, jemi në minutat e fundit të intervistës së sotme, por nuk mund të anashkalojmë edhe pandemin me koronavirusin. Ka marrë kohë pandemia, numri është gjithnjë e më i lartë i të prekurve. Në këtë drejtim, BFI ka ndonjë organizim më konkret, duke pasur gjithnjë parasysh se po vjen edhe stina e dimrit, ftohtit, që do të rritet do të bëhen brenda në objektet fetare, do të jeni sqyqelur në këtë periudhë? Prej momentit të parë,
kur u konstatua se ekziston një gripi, ashtu quajtur një smundje rrezikshme, ashtu quajtur COVID-19 apo koronavirus, si dhe me zyrtarizimin e kësaj smundje, jo vetëm në botë, por edhe këtu në shtetin tonë, në shoqërinë tonë, si dhe me sjelljet e rekomandimeve që të qeverisë, si dhe organizatës botërore, shëndetësore, Bashkia Fetare Islami me njëherë soli vendimin e saj, jo të solidarizohet, po maksimalisht të jetë në shërbim të respektimit të rekomandimeve të qeverisë, respektivisht Ministrisë së Shëndetësisë, dhe ne me njëherë morëm masat tona të organizimit të jetës fetare në për objekte tona, me qëllim që jo vetëm të hikim rrezikut, por të kontribuojmë si një faktor serios në sferën e besimit për të ngritur vetdijen e kësaj smundje, me qëllim që sa më lehtë ta tejkalojmë. Unë e kam thënë dhe publikisht besimtarve disa herë, u kam thënë se smundja COVID-19 nuk është lojë, ta merrni jo seriozisht qasjen ndaj kësaj smundje, do të thotë të luani me fatin e familjes suaj, me fatin e jetës së fëmijëve tuaj dhe të jetës suaj, por edhe me fatin e jetës njerëzore. Andaj, unë nga ky vend këtu apeloj të gjithë që maksimalisht të vazhdojmë të respektojmë rekomandimet e Ministrisë së Shëndetësisë, të japim kontributin e duhur, të majmë distancën, maskat e ndryshme e kështu me radhë, dhe të jemi të kujdesshëm ndaj veprimeve tona, me qëllim që të japim edhe më tutje kontributin ton rreth zbutjes së kësaj smundjeje. Ne nuk jemi kompetent të sillim vendime sa i përket lartësisë së zhvillimit të kësaj smundje ose paksimit të kësaj smundje. Ne jemi njerëz që shpjegojmë besimin, shpjegojmë sferën shpirtërore, ne kemi obligim që të respektojmë institucionet kompetente që japin mendim të shëndosh dhe kompetent për çështjen e smundjes COVID-19. Do t'i fetoj, ju faleminderit që dhatë intervistën e parë publike si në postin e ri të kryetarit të Bashkisë Fetare Islame, më këtu në servisin publik në radio-televizionin e Macedonisë, programin e Gjunë Shqipe. Edhe unë ju falenderoj shumë që ma mundësuat të realizojmë këte bisedë, besoj që pyetjet ishin jashtëzakonisht aktuale dhe konstruktive, kështu që unë nuk e kam intervistën e parë, unë kam qenë musafir i përhershëm me vite, me decenje në televizionin Por në postin e kryetarit është e vërtet se ju me njëherë sa e bat thirje dhe ftesën e juaj, unë me knasin më të madhe pranova që t'jem son të musafiri juaj dhe pata knasit të veçantë. Shkurës të nderuar, ndoqët intervistën me kryetarin e Bashkisë Fetare Islamin në Macedonin e Veriut, Zotin Shaqir Fetau, ju falemderit për vëmendjen, natën e mirë.